Kryetarja e Gjukatës Supreme, Besa Ademi, pranon se ka pasur presione për të vepruar në binismën e cilë do të këthente në fuqi abolimin e ishë presidenti Gjorgji Ivanov nga viti 2016. Ademi në një intervjis për SDK.mk ka deklaruar si Gjukatësit e Supremes nuk janë dhe nuk do të bën vazal të pushtetit dhe se vendimet do të bazon në ligjit e kushtetut. Ekzistojnë situata të tentimeve për ndërhyrje direkte të politikës dhe autoriteteve tjera për shkak të realizimit të agjendave që nuk lidhen me shtetin e së drejtës dhe me kompetencat e gjyqësorit, por ne si gjykatë e lartë dhe si gjykat më e lartë në vend nuk lejojmë dhe nuk guxojmë të lejojmë që përmes përpjekjeve të tilla të cënohet pavarësia e gjyqësorit dhe rrjedhimisht reputacioni i ti, tij, pra reputacioni dhe autoriteti i gjykatës së lartë. Nuk duhet të lejojmë që të thyhen interesat politike në kurrizin e gjyqësorit, prandaj mendoj se është i rëndë rëndësishëm integriteti personal dhe kultura gjyqësore që secili prej nesh ka ndërtuar ndër vite si gjyqtar. Solidariteti mes gjyqtarëve është i rëndësishëm sepse dërgon një mesazh për ata që ushtrojnë presion, por edhe për publikun që gjyqësori do të mbijetojë në vlerat e tij themelore, ka deklaruar kryetari i Gjykatës Supreme Besa Ademi. Lidhur me vizitin e ambasadores Angela Ageler, Ademi ka shtuar se mbështetja dhe inkurajimi i sba ishte që gjykata më e lartë në vend të mos dalë nga kompetencat kushtetuese dhe ligjore, pavarësisht presioneve që mund të vinë nga jashtë.